Shija e anës mundësohet nga ciao Berto, franke, riso scotti, pasta garofalo, Prince Cafe, mielli finesa dhe uji alkaline. Ndo njerë qomi prej gjumit e thëna, kur gjë s'kisha bo sot. Por shpëtimi për këtë ditë të djelë sot është orizi i tipit Carnaroli, nga rizo scotti, orizi më i mirë italian, kremoze e kemi, Brasilia, na erdh agoni. Perfekt. Ka e kena më në anë, au vënu. Zot, shumë e mirë koka. Ka dritarja hina qka? Natë befasojna, që është në anë e mirë për ty. Wow! Që wow? Qfar wow? Oh, wow, që kjo, shia e anës. Jo, shia e basketit. Kështë, ue, kapi. Do ma friturirë. Mirë mama, që shene e një. Mirë më nëgjesi. Që? Po që shene. Mirë më nëgjesi, e nisëm emisioni shikues me busqeshe, sepse kishëm një muhabet me Nitin edhe me Cakin, apëshë sa njëra, kur ka energji pozitive këtu në punë, ma ndi krejta ajo, 2 herë fishohet në ekran. Gjithsesi, unë kom thonë prej fillimi, gjithë një e thëmë edhe e mendoj, sepse pa e mendu nuk më nësh me thonë që ky projekt Shija e anës realizohet me shumë dashni shikues dhe me shumë shpirt. Ty fillu prej gjirimeve e deri tek fundi gatimit e kur dalim nga këtu. Me shpresën që jeni zgjuar mirë, jeni mbush me energji pozitive edhe pak javë na ndajnë deri tek stina e preferuare që gjithëve vera, dikush është i bo planet tash për me shkundetit, dikush veç i ka bo aranzhimet, i ka kry, edhe mezi s'po prisni që të filloni pushimet verore. Mos harani, subscribe si gjithë një Shija e anës në kanalin tonë YouTube, jemi live këto momente, përveç televizionit Klan Kosova, televizionit numër 1 në vend. Gjithë një them mos ndroni kanalin, sepse tash më dihet që e djela në Klan Kosova është maratoneska, emision pas emisioni. Qa përshe, do në mbusha frym, do me thonë fulla, mos u ankoni mandej s'ka emisione, kur ja të djelen e keni për me u knaqet e me u relaksu. Atëhere, pa humbur kohë, shpejt për të gjithë ata që bëjnë të mundur këtë projekt. Du me falendru nga zemra që Berton dhe Franken, krejtëve që keni blesh të pi, për renovani, për ndroni ambient e janë shfrytëzoni ofertat më të reja pranverore dhe mos e harroni 10% e shijës së anës. Shija e anës 10% kur vini këtu, edhe ja ushtin në matematika që Berto. Rizo scotti garofalo, përmenda rizo scotti, nja ku e kemi se i kom bo gati, ja. Sot do të gatuajmë një super risotto me djath, do të flas pak më vonë për të. Garofalo, pasat më të mira italiane, artizanale, Prince Cafe, o zot me dispo pres në pi kafe, alo s'kom pi kafe, shikues, mielli finesa, mielli më i mirë vendora, do të me gatu me finesën së shpejti, diçka uji alkaline, uji me pH prej 9, pH-ja më e lartë, të cila na shërben shumë në konsumim, të pim, temperaturat po ngriten, duhet të hidratohemi duke konsumuar ujë. Pse hina këtu? Hina pikrisht thash që do të gatuajmë risotto. Edhe me këtë risotto, këtë qese që po e shihni, është e gatshme, ka djathën, ka gjitha mbrenda. Pra, jo gjithmonë qomin disponim,
Për shembull, ja, sot, ditë e diel, pak edhe pritoj isha me gatu, edhe i hapa do lapat këshyra qka që shtek. Thash, qëra mëre pas kemi risotto të gatshme, veç 12 minuta. Pra, fati im sot është që as nuk do t'a prej qepën, as hudrën, as ndonjë perim, as ndonjë mish. Do t'a vlojmë ujin, gjalpën, ja ku e kemi, vajnë më të mirë italianën treg, moninin ekstra të virgjër, pak djath parmezan dhe finito, 12 minuta dreka është gati dhe mandej me dal në qytet edhe me u knaq. Flow Flower Shop, faleminderit që e pjetë emisionit ton, po dalë është prapë prej kuzhinës. Faleminderit Adelina Selmani, Ad Aesthetics për flokët, i kemi lidhë sot flokët, dhe një grim, ja se ërcaki, shumë thjesht, dhe një grim natyral. E pra, kuj do t'ja gatuaj këtë risotto, do t'ja gatuaj një prej kolegëve të mi, më të dashur, prej atyre më punëtor, i cili tash e 24 vite nuk din me undal, super energjik, shumë i përkushtu në punën e tij. Ishte viti 2001, tetor viti 2001, kur do të startonte Asisti. Hej, jemi në vitin 2025, këtë vit, Agon Femio, kolegu im, bush plot 24 vite me emisionin e tij si autor, producent, komentatora, një prej komentatorëve më të mirë, jo prej një më të mirë, po më i mirë në vendin ton, sa i përket basketbollit. Ka dhënë shumë për këtë fushë, për këtë sport. Vjen nga një familje prej sportisti e mjekeje. Por edhe Agone e nisi me këm të djathtë, shkoj ka mjekësia, por unë dalë. Sepse sporti, basketbolli e tërhoqi më shumë. Pse e la mjekësinë, si u fut në basketbol, e tjerë, sepse ka qenë edhe basketbolista, mos ta harrojmë. E pastaj në ekran. Gjithmonë shumë i përgatitur. Tha anë, ha gjithçka, po jo edhe bar gjithçka, tha mishin e kuq, tha nuk guxoj. Tasha don risotto me djathtë, tepër mirë, tha. Kështu që, po shkojmë me një reklam, veç me një reklam. Dhe po kthehemi për ta gatuar këtë super risotto. Ja pra, formaggi. Kemi me djathtë, ne do t'i shtojmë edhe pak parmezan, e ju mos ndërroni kanalin, qëndroni me Klan Kosovën dhe shihen e anës se unë po e marr direkt tenxherën dhe po fillojmë që ta gatuajmë risotton tonë. Risotton e kemi gati, ja pra, ja sa kremoze e kemi, Dhe zilja, na erdh Agoni, o zët, ta manë në ko, veç ta nanim temperaturën, ja një do ta lëm, dhe po shkojmë, po e hapim shpejt derën, mos na ngjitet, hajde. Ka e kena më në anën, abonu. Zot, shumë e mirë koka. Ka është, qa ku është. Po ku je brana. Qa bragon, unë erdha me ta qej derën, ka dritarja hina qka? Natë befasojna, që është një vend e mirë për ty. Wow! Që bau, qëfar bau? Oh, wow, që kjo, shia e anës. Jo, shia e basketit. Ue. Ruje, veç pak. Se? Si një fansë e basketit që ka qenë dikur. Po, isha dikur. Se ke edhe në shkripin. Ruje. Do të ruaj me shumë zamër. Faleminderit për ne dhe kështë, qështë është? Kështë. Ue, kapi. Do ma friturin. Do ma qëshene. Mirë më gjesi. Qe. Po qëshene. Shumë e mirë. Ue, a gëzë? Gëzë. Faleminderit Agonit dhe faleminderit për këtë dhuratë, është shishja e dytë për këtë muaj. Sa me fature. Angel. Shkader ka dalim. Sauvignon Blanc. Po, Sauvignon Blanc. Sauvignon i bardh. Është vene mirë. Shumë. Ka me pëlqy e hanë me peshk. Shumë faleminderit. Apo bëhemi gati sepse koha për me hangër. Jo shpëtu nuk na u kanë gjitë. Era perfekt. Do hamë? Po qysh do hamë. Hajde po hamë.
Mund të uleni. Shikues, koha për me hangër, ja. Krejt për fond, edhe pak parmezan për shije, ja kështu. Kjo është pra, pëdel tymi, ja. Kjo është risottoja për sot, me djath, 12 minuta edhe një bëf të mirë. A je unë? Po qysh si mund. Ton ditën s'kom hongër. Super. S'kom thonë më ardhë. Unë e pak që të shiku se kecja i ka 210 gram. Se ti e gjithmonë në dietë. Jo si jam dietesh, po 210 gram i pak o ja. E krejt ka pak. E pse si ndave? Ndove, hajtë se. Me rëndësi me ungop ti. Mos me të metë në safiri u. Po dëp, për ty jo gatu kjo. Kjo më shëndurët. A mojë është me të lu diçka. A bon një lukë. Se shumë ja ko mërzi risotton me hongër me pirun. Lugën ta sjellë që ama pirunin, me një herë, unë shpesh shikur se thëmë risotton e kësha hangër me lugë dhe asë një herë me piru, so që ashtu super kremoze, bravo. Që hajtë edhe për vete. Falderët. Edhe lukë të kokë në bukra. Aja s'ka. Bon appetit, italiano, risotto, di Prishtina, ose di Prishtina. Të bëf të mira. Kjo më shëndurët. Shumë e mirë. E përshishme. Është kjo një lloj risotto, ku me ta donë dhurohet mandej, që është e gatshme prej fabrikës. Sot nuk jam lodhësat shumë, me djastra, vete paketume, rizo scotti. Dhe mandej hajt tash për shi edhe pak gjallë pishtova, vaj ulliri, monini, edhe pak parmigiano, reggiano. E bon appetito. Tepër e mirë, tepër e shishme. Sa minuta të ka marrë? Veç 12 minuta. Realisht, risottoja merr 40 minuta, po me që si kjo e gatshme, veç e përziva, shikus, si më hangër pilaf, ama kështu kejt qalp edhe ja. Kjo koka edhe shishme, po edhe mirë, kur je përngut. A je përguta? Jo, une, po te. A une? Jo, si jam përguta, së ne? Kush tha, Caki? A thash une për përguta? Caki, po të tjo? Jo sot, në përgjësi. A sot, përgjësi? Aha, po dem. Që ata, i thash shikuzve, sot pritoj isha me gatu që, shpet e shpet? Pritoj isha me gatu? Jo, pritoj isha shikuz, po adin, ka një herë të qoshën kratë majtë, bre? Caki, përsha. A përsha, Caki. Mos ne hece e jam misafir. Shumë e prita me... Po jo! Dërë këtë misafir Po, a përshenë të rëshat ka një herë, s'do shta me thonë që ashtu? Ani, hajtë masin me ti një fëmi, s'ta zo për të madhe. Sa mirë për hanë me lukë, hajde kamera afer. Wow! Po një me jam tu? Marova t'ju thonë që do t'dje Leone, wow! Që si në shpe agone shqipuz. Shpe je? Unë ku të shkoj jam në shpiteme. Për 2 sene, nuk më vjen marrë, një për atyme është kur jam unë dikun, shkoj edhe lypi me hongër. Edhe të njëjtin sene kanë atë une. Mysafir të kurin të une, kam 5 minuta, ullën, edhe thëmë, që këj keni frigiderin, si në shpitjuj. Edhe njësoj silën edhe kur shkoj dikun tjetër. Ja, Dhe thonë, në ushqim edhe në të hongër nuk kam. Qa ku e ki frigoriferin, bujron? Qona, jo, momentalisht s'kam nevojë. Uje alkaline gëzuar, mirë se na erdhe, më i mirë, në trega. Ke pi alkaline ajo? Po, gjithë. Përdori edhe kur është treg po. E, në kanal që e ke pi? Jo, në kanal që jo. Apo duket interesant? Kanal që e ftoft, uj ftoft. Mirë, interesant. Shikues, luga e fundit, se sot që pata unë e shumë, ja, na bëftë e mira. A du në dhone që shtu shpet me hongre? Po. Ja, vjedi pak agonit së një lugë, na fali agonit. Të shone pse vetës ma pak. Po, sa është shishme. Harë se në djetë. A gatun agon femiu. Votë e zime i bëj shumë mirë.
Bravo, sa minuta dur me uzi votezimi për me qenë perfekt? Më varet që shqidat. Po kur zijet shumë, prishet i humbin vitaminat, s'dijetën këtë detaj? 3, jo, nuk e di. Ja, mësova. Ja, 3 a 5. Okej, 5 o shumë. 5 o shumë, a? Po. E 3? Mirë është. Atëre që ke dorën për 4. Ja, 4 o shumë. A përshë ke shtu e marrë lugër, shiku, së s'ka. Merë, Që edhe një. Jo, merë. Jo. Merë, një Për një me, do na mu do pësu 3 kg plus jonë. Erdhë vera, mujnë tjetër. Po ti me hongër, ha, po ushtra. Po ushtroj, po ha, po. Barë, po. Në një hasen e kualitative, si që kjo. Që kjo rëzotë nuk trash. Boftë mirë, knatësi që po të pëlqen, mu zemra po mbot malë. Të bëf të mira, unë kom e klonë me hangër në qëtësi. Une nuk zgjedhe shumë në ushqim, jom i lehtë. Bravo. Përveç seneve të cilat i kom ndalume me hongër. Po, mishin e ko që kom zbulu një intro, shumë nëtësore, ashtu. Këtë është bagi e ronë kjo qese, a ki linguine, a ke makarona, a ke salsa, a ke... Ja, e kemi rizo skotin, tipit o rizit karnaroli, e kemi me këpurdha. E njëjta, me djatma, e gatu në shpe. E ke nga Migrosi dhurat dhe shumë produkte. Ha, edhe një integral e ki, që edhe një integral. Super. Okej? Shkjo interesante. Ti tash, do të thonë, po do me vështi mu, mi anis me mësu me zi. Kur po të ti vishime për zi, mu ka pi dora 12 minuta, pia edhe të vetës dorën, edhe kna që shpirtin. Tash hasë të këto. Bën fitness. Krejt bashkë. Knaq bre, mu zemra majlë, kur musafir të hajnë si në shpi. Se kam kompleks të shia me hangër. Wow. Po pse i vdasht me pas kompleks? Po sepse dikujti ndodh për herë të parë që shkon në emision të kuzhinës edhe detyrohet gjithësysh me hangër. Se ka emisione të kuzhinës që shkojnë kishe me hangër po s'hajnë. Po të shia edhe hajnë edhe pinë kafe. Edhe kafe kena me pia? Po. Çfarë kafe? Princ kafe. Ma e mira në botë. Ma e mira. Shikusit po na shojnë diaspora po na shë, mirëmëngjesi edhe një herë Agon Femijo dhe mirëmëngjesi kri diasporët që janë zgjume të pa shikuesit. Më falni se jam i zonën pak. Okej. A ja vlen shikuesit ta mësojnë këtë recetë, sepse ata tani do ta shohin recetën se kam pa ma herët. Është momenti ata ta mësojnë. Ja vlen, definitivisht ja vlen. Tepër e shishme, edhe nuk i kom ra pishman që kom ardhë undë, se u ngopa. Jo, së ngopa ki me hangër, dhe në fund? Ka dalë u ngopa. Aha, se na që gatuj, na prishet qeherja nëse së pshijet pjata. Nalë, shtu. Unë për atëm vetë që ka mërzi me lonën pjatë. Gjuna që s'kom bukë. Ku po e din? Ku po e din? Qefi jam është në fund me fshi. Me fshi. Herën tjetër. Atëherë shikues, është momenti ta mësoni dhe ta gatuani. Keni me ma ditë, si çdo të diel, për nder e di ato. Faleminderit që na ndisni dhe që na komentoni me shijen anës. Po e lëm Agonin që si do të kthehemi me kafe, llafe dhe shumë pyetje kanë ardhur Agon. Vesh ti fol. Unë jam në zonën. Ha. Perfekt. Shikues, sa në momenti për të gatuar një recetë, sidomos sot që une pak përtojsha me gatu, se ndonjëherë qomi prej gjumit e thona, kur gjos kisha bo sot. Por shpëtimi për këtë ditë të djelë sot, është orizi i tipit Carnaroli, nga rizo skoti, orizi me i mirë italian, të cilin e kemi të gatshëm. Është një paku prej 210 gramësh, është tamam për 2 persona, dhe është formagji, e kemi me djath. Pra, do të gatuajmë një risotto, jo për 30-40 minuta, por për 12 minuta, sepse gjithçka është këto. Pra, në sot lumja une, nuk komu lodh heq, veç për 12 minuta krejtën të nxere, më thonë, as nuk kom e prej qepën, as hudrën, as perimet e mishin, direkt nga qesja në tenxhere, nga tenxherja në pjatë. Me njerë po fillojmë, e kemi lëshu shporetin,
Ja, do të vendosem, si gjithnjë vaj më i mirë italian në vend Monini. Ja, duke jashtuar edhe gjithsesi një copë gjalp e cila jep shije dhe e bën ende më kremoze risotton. Ja, edhe pak. Ja, kështu. Okej, gjalpa po thuaj se na është kri, kështu që pa humbur ko, do ta marrim, ja. Risotton, thash e kemi të gatshme, e kemi vetëm me djathë, sot as perime, as mish, diçka tamam pranverore, e thjesht dhe e shpejt. Ju kam shpjegu ma herët, edhe disa herë kam gatuar risotton, do me thënë, mos unë dalni së përzirja, gjithmonë duke e përzi, duke shtuar nga pak uja këtu afër, kam ujë që e kam vlu ma herët, dhe pak nga pak, se do të bëhet kremoza. Kjo është pra risottoja italiane, si dhe është al dente. Duke i shtu nga pak ujë, duke e përzi, harxhohet uji prap, derisa ta fitojmë e provojmë, al dente, tamam, qenka dhe e mbushëm. Dhe mos harrojmë që risottoja hahet nga tenxherja në pjatë, sepse ma vonë veç bëhet plastik. Tani është momenti për të shtuar uja. Nga pak, ja kështu, dhe tani temperaturën nga mesatarja do të shkojmë në të ullët. Ja. Ja pra, ju thash që po bëjmë risotto me djathë, ja, krejt është kremoze që shpo shkrije djathi, wow. Dhe tani është momenti që të shtojmë ujë, ja kështu, krejt nga pak. Wow, s'pas na bo, kom bo risotto me parmezan, po kështu të gatshme, me full djathë. Dhe thonë, friga është ndë më shumë që mos në ngjitet, kështu që ju thash temperaturë të ullë, mos u ndani së përziri dhe super drejka për sot. Prej fabrike, prej tenxherës në pjatë. Okej, shikues, inhalema, o zë çfarë arome nga djathi dhe është super kremoz, por i preferuari i imi, parmezani, them që të shkoj me pak parmezanja, kështu. Shikuesa, se e provun pak tepër e mirë. Risotton, veç e kemi gati për 1 minutë. Krejt në fund, që e donë tradita, kur ta përfundoni risotton, gjithmonë shkoni edhe me një copë gjallë, që të bëhet ende më shumë kremoze, që kur ta vendosim në pjatë. Ja, do ta përzijem, na shkrije tani. Hajde Ana Arsivera. A, të bëftë mire. I kom qëto gota, ta ma e tash edhe. Shumë të mira. Ma bukura, edhe e të kafta edhe hapja ka. Hajde gëzuar. Gëzuar, mirë se na erdhe për herë të 5. Mirë si u gjeta për herë 6. Okej, për herë 7 shikues, për ju tha mirë më nxesi, sepse ka prej atyre që sa po janë zgju, mirë më nxesi diaspor, kënaqësi që jeni me shijen e Anës. Agon, faleminderit edhe një herë që jete shija e Anës. Faleminderit që më ke ftu. A e mirë kafja? Perfekt, veç unë kom qef pak me lon me uftof, jo shumë për pak. Ftofët ashtë këty bo muhabet, në. E preferuara ime, shija e vanilës, edhe në bifejnë klanë, kur shkoj, ja u kom su gati plëtve, vanil, e tash për ju pëlqen. A për ta qesin që ashtu që shdo të jo? More ma mirë i qes.
Si ti që e ki bo? Ja, këto e ki këtë gotën, ndishish në ndryshe. Edhe ata djem t'i bojnë. Po, shumë mira e bojnë, po. Ndryshe të gotot. Marrin men. Kur vjen andra me lyp kafe. Agon, Hajde. po nisim e njëherë. Këtu kemi një orë të zallit. Dhe po e këtej, e kemi traditë të shianës. Kur është sheh? Sa minuta është? Ajo është 60 minuta, po kur është sheh orën e zallit, çka bën me mendu? Jeta. Po. Jeta. Po shkon jeta. Shkurt. Po shkon jeta shpejt. A po shkon jeta shpejt agon? Shumë ma shpejt se sa që është dashtë. Edhe pse unë e kom një thonje, është viti kalon, dita kur qysh. Viti kalon, dita kur qysh. Viti kalon, shpejt, dita kur qysh, dita shkon nga dale. Po, kur e sheh, thonë, sa shpejt po kalon vjetë, atëherë nërë është edhe thua. Sa vjetë kanë kalu, pri kur kja ardhë, në televizionin që kemi punu bashkë. Që shtu ka shumë. 13 vite, 2012 për KTV. Si sot? Se kesh t'ju aboni pytje, kesh t'ju lonë që të ma vonë, po tash për të regoj një detaj me agonin. Shumë i sirtë. Une e re, shumë kullerk, edhe ka pas zyren me 3 kompjutera nëse nuk gaboj. 6 kompjutera. 6 kompjutera, zyre e gazetarëve të sportit. Aty s'ka mujt me hi kërkush. Po veç tash shpjegoj, jep jo edhe shpjegimin. Do me thonë, agoni kur i zgat durt 1,94. Edhe ajo ka qenë 4,90, ma pak se 10 metra katror, 6 kompjutera, 5 veta. Shumë gusht. Plus ka pas dera e zyre. Jo, as dera zritare. Jo, dera ka qenë. Po menaj, derë. Po, dritare s'ka pas. Dritare jo. Edhe qysh e kom thirën atë? Qysh? Zgafela. Zgafela, okej, pas na haru? Mas ne atë emrin Zgafela e kanë përvecu, tjerët edhe mas ne e kanë përdor. Okej, pas taj, vjen agonin i ditë edhe më shanë kompjuter. Edhe? Jo, së më ka re. Meti agoni, jo. Por, pranoj që unë mi kry punë të mija në kompjuter. Po atër kushtet i kemi pas, po edhe ti ki qenë shumë kam gullëse. Edhe ki ditë, në me thonë, po për punë. Në thonë, e mira jote ka qenë që ki qenë punëtore dhe unë i kom qmu punëtorët. Se zatën atë që po thu, i sërtë për punë, po. Pa tjetër, për punë aty kompromis nuk kom pas, po. Pa tjetër, serios, në punë, bravo. Që 24 vite me asistin, nuk po ndale, që kam thënë në intro, nuk besoj që pensionon dhe njëra agon femio. Në është edhe po. Po? Në është edhe po. Pas ka ndodhë diska shikuf. Ka ardhë koha mu knazhë, për? Sa, sot nga të puna jota? Me jetu jetë. Shiko, hajde. Shia basketit. Basketi është jetë. Kështu që, dhe sa të mojmë, dhe sa të në mojmë këto komët edhe reshtë që këtë da marë, ki dhonë shumë për basketin? Ato unë s'moj me thonë. Po e thonë mune, që një publiku, mirë dhe po, që po e thonë mune, ma lejo të them. Ki dhonë shumë për basketin, unë kom qenë fmi, s'kom punu as televizion, as kom pas interesim për televizionin. Po agoni ka qenë aty, zoni agonit ka qenë aty. Hala është agoni aty. S'ka sen ma të mirë, se sa kur fmit rritën edhe rujna dashnim për basketbol. 94-tën, kum hapë shkollën e partë basketbolit në Kosovë, bashkë në Dardaniku jeti. Që, asë se pas na ditë që do, që sumë diçka. Edhe, këto po e thamë për herë të parë. Shumica e kanë ditë që e kom pas shkollën, e se ka generata njerës të cilët publikisht e kanë përmend që kanë qenë zonës të mi e kanë njësë basketbolin, po këto tash po e zhenoj pak për ty masi veç po bojmë. Me kafe, gëzuar, shumë e mirë. Tash po mdo këtë që është ftoftë, ta ma si duhet. E qëta është buta, shumë e mirë, këtu më shëndurët. Bos mirë. Dura mu këthy edhe të risotto, ke perfekt.
Shumë akulte. Dhe ke mos më qitë në pjatë, se shumë, pare se më thasë që kus para se me njësë këtë pjesë ta mire pate, me më qitë hala kësha do. E vërtet. Kur e ki mundësi... Bilemeta pa kund. A përshë që shqita. A ka repete? Kur e ki mundësi nuk e shfrytëzojmë. Qartë është. A ka repete a s'ka? S'ka, e ki në kese, kur shko në shpe, bane vetë. Vetë me marrua? Vetë, vëlla, sorry. Okej. Du me thonë 94-ën në shkollën fillore Dardanie, pa të hapë shkollën e partë basketbolit, shkollën e partë private në Kosovë. Du me thonë ka pas pranë klubeve, në kohën e shtetit dikushëm në Jugoslavi, po private jo. Edhe aty kanë kryer gjenerata, me thonë, hajde po i përmenin disa emra që i njohim në publik, Bleran Stabilieci, Arben Fetavi, cili është sot kryetari i Federatës Basketbollit, Edmond Azemi, basketbollisti më i trofeshëm. Hajde prej politikanëve, për shembull Dardan Sejdeu, Balon Sylja. Po çyshu, ata kanë. Po pat mush Dardania me kosha gjithandej, halojon. Apo. Po në për parkingje për çfarë? Ç'është etj, edhe një prej fjalëve të para që ju thojë. Përshënë, punoni, bëni disiplinuar, punoni me zell. Po, mos pritni që krejt prej jush keni më bo basketbollistat mirë. Thonë, ndoshta prej krejt ju e 100 kusur sa jene, vetëm ne ka me u dalu, dhe ka me pas sukses, ka me u majtë mene tjere nese, ka ndalë pak ma shumë. Thash, po s'ka lidhe. Nëse zboni basketbollistat mirë, boni trener. Nëse zboni trener, boni refer. Nëse zboni refer, boni gazetar. Presjet, okej. Jo, po e gore, këtë është Ja, basta me thonë diçka, hajde. Jo, këtë është aq tash se është ta tregoj edhe këtë pjesën se është batut shumë e mirë prej Euroligës më vonë. Okej. Po thash në fundit, nëse asionën prej këtyre nuk mëni më bë, thash një ditë keni më bë prind. Edhe prind të cilët e dojnë basketbollin, edhe fëmijëve të tyre keni më u përcjell dashnin për basketboll. Për çato shumë e rëndësi me punu për fëmijë. Edhe unë për këto 24 vite sa kom punu me asist, gjithmonë kur i punoj emisionet, do me thonë kryesisht, në radhë parë, i kom fëmijët edhe e marë parasysh se fëmijët po na shikojnë. Prandaj, ki ko me përcjellë, po ata që e përcjellin asistin, e kam pa që na e kemi rujt gjuhën, e kemi rujt shumë kemi kujdes se si debatohet në asist edhe i shmangëmi trendit të ri të debateve në emisione tjera të cilat ja kanë tepru. Qa është ai trend? Shkurt, se kam shumë pyetje. Po, trendi i gjuhës e cila komenteve të cilat bon për klikime dhe të cilat nuk përkojnë me ato që fëmijët është të dashtë. Një koment? Jo, po ka shumë ofendime, ka shumë sharje, ka shumë të cilat, du me thonë, bohën për lajme senzacionale tjere, mundet me qenë trend, mundet me pru pare mirë, po më thonë ato pare neve, ama bash 5 pare nuk na duhen, për arsye se po i hupin fëmijët të cilët po e marrin si diçka normale, një gjë e cila është abnormale. Nejse, hajde mos. Nejse, hajde ta ambëlsojmë pak. Al Nasima, me 2 s-ja. Kush është kjo Al Nasima? Kjo është një shok i imi. Jo, është një prej çokoladave shumë të famshme. Sa dena e Dubai Chocolate që bu famous, po jo, kjo Akalan është një çokoladë speciale që bëhet me qumsht të devës. Qumsht i devës? Po, një shok e kom pas atje. Qumsht i devës është shumë vështirë bën devja qumshtin. Okej, nuk e pas na ditë. Edhe një mik i imi, një shok ma ka pru një kuti, hyna në Google, me të vërtet janë çokolada ekskluzive, tash a din çka e kom agonin sot, s'kom gatuar mbëlsin, kështu që çokoladë me kafe, sa shkoj me pyetje tjera, unë them ta provosh të çokoladë. Kjo duhet me qenë edhe shumë e shtrejt. E shtrejt. Nuk po ta pyes çmimin. Jo. Nuk po ta pyes çmimin, po me qumsht devës duhet me qenë shumë e shtrejt. Është fantastike. Super çokoladë, e patë edhe paketimin shumë interesant, kështu që haj tash agonin. A din çka? Me kafe. Jo, kom hangër unë. Jo, e ndajmë, unë s'moj vetëm, ndoje. Provoje, ja, është gjëna me ndati, këtë dush me kime lyp hala. Jo, nuk e marrë. Boft mirë. Është fantastike. Super.
Po më pëlqen? 1 minutë ishte. Tepër e mirë. Edhe mu më ikona të çokoladët, po dhe këto kohë të funit, këto 2-3 vjet të funit, duna mi hongër ma pak. Sa më Në përpara, Shqyqër që po guxon, prap. po guxan agoni, gjithë shka. Po mirë, dhe. Pëlqeu? Tepër. Tash na shkon intervista hala ma ëmbël shikus. Shkurt, se do të filloj me pyetjet e publikut, pastaj kam edhe ca pyetje. Pse le basketin bre? Plus Ku po meron? E lash basketin? edhe mjekësinë, la, po si lojtar. Si lojtar. Si lojtar. Kohnat kanë qenë tilla. Gjatë viteve të 90-ta, kanë thënë, ka qenë periudhë e ronë, periudhë e vështirë, unë kom qenë i detyruar me shku në Turqi, edhe në atë kohë, më thonë njëkohësisht kom qenë edhe basketbolist dhe kom studiu mjekësinë. Fatkeqësisht erdhi një smundje, verza hepatiti, më zhdash me pauzu, kom pas edhe një lëndim. Ajo ma ka marrë një kohë. Mas asaj kom hapë këtë shkollën e basketbollit për cilën të folja, edhe mas asaj kem pata vendos me shku në Turqi, edhe natyrisht gjatë viteve të 90-ta, mjekësia, fakulteti mjekësisë ju e dini që u mbyllën fakultetet, filloi sistemi paralel, edhe për arsye objektive, masi shkova jashtë vendit, i ndërpreva studimet. 3 vite studiove mjekësinë, cili ka qenë plani? Plani? Se nanën mjeke? Nanën mjeke, babën sportist? Baba është një për themeluesve të Fakultetit Kulturës Fizike dhe veteran i sportit. Plani ka qenë me lujt basketbol, deri sa të moj, por njëkohësisht me kry dhe mjekësinë, gjithmonë e kom dash në atë kohë. Ka pas mungesë të madhe të neurokirurgëve. Gjithmonë e kom dash neurokirurgji. Shumë. Të kish pas hija, gën. Pse po thua? Maska, kneski flok, sytë e kaltërta. Pacienti ish duk ma i qetë. Pa din qysh, mjeku e ka për obligim, edhe në fillim kur ta sheh pacienti adin me shëru me fjalë dhe me duke dhe me buzëqeshje. Se pre aty të fillon shërimi. Sa e bukur kjo shiku, sa vëshë. Prej nanës e kom. A vëshë, prej nanës? A shkojmë? Shkojmë. Po shkojmë. Fillimesh me një dhurat. Ciao Berto, ki kupon 20% ullja. Faleminderit. Edhe nga Franke Teknika. Më tha ma herët që e ka Frankën në shpitash. Bravo, po dishe. Faleminderit shumë. E ke kur do që ki kot pëlqen diçka në Ciao Berto, mirë se na vjen. Faleminderit. Plus tash ka edhe çmime pranverore, edhe kanë ardhur modele të reja. Hajde një shiku, sa e gati për pyetjet e publikut. Më kam pëlqy pyetjet të ndryshe. Por të jesh më i shkurtër, okay? Qysh e dinara që unë jam i gati. Kush është kampion si vjet në basket? Ai që e fiton finalen. Lojtari më i mirë vendori huaj? Si vjet? Lojtari më i mirë vendor, pak vështirë, pyetje vështirë, ka pas Rami Ngritje, po Mikaelet Mushiqi edhe Drilon Hajrizi, momentalisht, tash për tash. Okej. Sta pi pakuj, fale. Alkaline. Shumë i thënë alkalin, si më pëlqen, shumë i thënë alkaline. Po dhe. Ma shumë këndojmë. Për ka basketi, une, si dost, i tina, jam okej me ta. Ama, ka futbolli vete, pse ja ka frikën Barcelonës? Visar Musa. Ndoshta, po. Frikën Barcelonës nuk ja kam, se Barcelona nuk është klub, nuk është ekip që duhesh me ja pas frikën. E di që më tha shkurt, po këtë duna pak me elaboru. Ka klube shumë të mëdha në Evropë. Ka super klube si Barcelona, Manchester United, Bayerni, Milano, Juventus, Interi, edhe në botë është veç një institucion. Se kri dojnë me emria, kri dojnë Himalaje me hypë, veç Real Madridi. Sorry, Lisar. Pse i ke dhënë katë shumë basketbollit kosovar dhe nuk i ke marrë asgjë? Komar. Komar për basketbollit. Çka ke marrë? Knatësi. Spaguhet shikues.
cila sezon, vit, u kon kampionati ma i fort në Kosovë, edhe passhën startuse ma të mirë me ta bo, prej mas luftës deri tash që kanë lujt në Kosovë. Kampionati ma i fort ka qenë 2003-2004. Edicioni 2003-2004 ka qenë Liga Profesionale Basketbollit Kosovës, u patë nda për federatës, mirë po gjithsesi ka qenë kampionati ma i mirë, ku kanë defilu edhe lojtarë të NBA, të cilë, si me thonë, 1 vjet, 2 vjet ma heret kanë lujt në NBA, edhe ato kanë lujt, jo vetëm kësi që kanë shku në përkësi Summer League edhe tjere, ka pas lojtarë të Euroligës të para pensionimi, po të cilë kanë ardhë, me të vërtet ka qenë e jashtëzakonshme, ata të cilët ju kujtohet, James Scott, A.C. Earl, Jan Shinker, mos t'i përmeni tash, po plus edhe vendorët kanë qenë fenomenal. Do me thonë Samiri Shaptavici, Florian Miftari, Besim Braha, Edmond Azemi, Arjan Malici, e tjerë, me të vërtet, ka qenë numër i jashtëzakonshëm i lojtarëve kvalitativ vendor, edhe për dallim prej tash, që mu shumë me shpirti dhe zemra, atëherë ka pas basketbol edhe në Gjilan, edhe në Ferizaj, pra qytetet kryesore kanë pas basketbol shumë kualitativ, edhe atë vit, me thonë, në 8 palestra kur ki shku, në 8 palestra ki pas ka 3.000-4.000 shikus, pa që ki pas jashtë, edhe shikueshmërinë atëherë e kemi marrë përmes anketave, thonë në prime time të shtuneve dhe dileve zakonisht kur jam transmetu ndeshjet, na e kemi transmetu KTV-n atë kohë Trepçën, Radio Televizioni 21 ka pas Prishtinën e Bashkimin, RTK-ja Dugagjin në punë ndryshme, në e thoni ki pas ka 200-250.000, adin ato kanë qenë shifrat enorme. Po edhe tash shikohen, po tash matjet janë pak, shiko, ki shumë sport, ki shumë kanale, edhe tash për cilën edhe përmes linqeve, jo, përmes linqeve të ndryshme se ka pirateri, do me thonë edhe nuk mundesh me matjen e sakt, në atë kohë s'kemi pas rrjetet sociale. Pesshën të Meta Borgj. Pesshën ma të mirë, a tha? Po. Pesshën ma e mirë si mas me... Në atë kohë, apo overall? Hajde, në atë kohë edhe tash. Po mirë, hajde që po e shkurtoj. Samir Shaptavici, Dardan... Po prej mas luftës deri tash, hajde. Po, prej mas luftës deri tash. Samir Shaptavici, Dardan Berisha, Edmond Azemi, shumë vështirë. Hajde edhe 2? Jo, shumë vështirë në pozitat e Aljo Qendrës, do me thonë, Valdet Grapçi nuk muj pa inkuadru, edhe të qendrave, pa adin që është me qendra na kemi pas, po definitivisht, do me thonë, ka qenë Fikret Hanxhiqi Trepçës, një prej qendrave më të mira që ka lujt, do me thonë, edhe pse ai ka qenë bosnjak prej Bosnës Patar, po atë naturalizu. Hajde të lënë qështë. E kom edhe një pyetje, po ajo pyetje ka qenë me 4 pyetje në një pyetje. Me marrë telefonin se kom harru që atje. Okej. Pyetje e ronë koka. E qush me të përgjith shkurt me ka një... Që para se marrë telefonin e pas në dhe një pyetje, ma ndeshko e marrë telefonin. Ane. Hajde. Argon Fehmijun pyete për emisionin Asist. Qysh e ka pas ma herët, a do t'a bëj një emision të tillë ku ajka u kon ngulitjet? Po hala janë. Top aksionet janë hala. Në fund të emisionit, mirë, po jo me koment. Që, fol me cakin atje, fol, e unë po vit. Veç me komentin e komentatorve, sepse po i ndryshojnë pak. Dhe thonë, nuk po mundesh me lënë gjithsesi se ato komente të cilat i kombone kanë qenë lezetshme, interesante, po hajde këtë pyetjen tonë do ta shqyrtoj edhe ndoshta vitin ardhshëm me kthy edhe me përgatit ato top aksionet, duke e ashtu komentin teme, duke e hek komentin e komentatorve, ashtu si po e bojmë tash, po më pëlqen që hala po i marrë men edhe po të pëlqejmë. Okej, shkojmë me të fundit shikues. Ti ke eksploruar shumë fusha të ndryshme para se të vendosi për karrierën tënde, si mjekësia, aktrimi, basketbolli. Çfarë ishte ai moment ose ai faktor ky që të ndihmoi të kuptoj se cila ishte rruga e duhur për ty
si e shek këtë proces vendimarrjeje, a e zgjedhim ne rrugën tonë në jetë, apo është ajo që na zgjedh ne? Wow. Kështu, do të thotë rruga jetësore, rrethanat njetë qojnë ka njëherë në mënyrë të paparashikume të përplas jeta, poshtë edhe naltë. Edhe qojnë në një drejtim të cilin ti nuk e ki planifiku. Na mendojmë që jetën e planifikojmë edhe shpresojmë që do të shkon ashtu si na ndojmë. Mirë, po është një fuqi naltë e cila ti prish planet edhe thot jo, s'ki me hecë asaj rrugë, kjo ka qenë, do të thotë, kjo është saj përket mjekësisë, me aktrim nuk jo marrë. Okay. Do me thonë aktor kemi në familje. Po, do të flasim pastaj. Po me aktrim nuk jo marrë. A kom dash më marrë, ndoshta e kom pas një dëshirë, po jo. Thonë kanë qenë sporti, basketbolli, edhe mjekësia. 2 dashnit e mia, që edhe për imovat. Interesant. Edhe me shkumje në Turqi, pa mundësi për me vazhdu studimet atje. Sen Türkçe biliyor musun? Ben Türkçe biliyorum, sen de Türkçe biliyorsun. Bunu da biz biliyoruz. Evet, biz biliyoruz Türkçeyi. Birazcık değil, sen bayağı Türkçe konuşuyorsun. Ben onu bildim, söylüyorum. Tamam. Shkove në Turqi? Edhe në Turqi aty fillim e shkova për me lujt, mirë po i më shoj shumë shkurt, se është story gatë. E parë që trupi nuk e duron mo, du me thonë me lujt në ato nivele që unë kisha pas qef, dhe t'jedin, ja e bëj mirë një punë, ja se bëj heq. Edhe aty jam taku me një shok timin, me cilin 9 vite ma herët jemi pas taku në kampin reprezentativ, në kampin internacional të FIBA-s, në pullat të Kroacisë. Ai ka qenë lojtari Galatasarajt edhe reprezentuesi Turqisë. Ai kom përfaqësu Kosovën në shtetin e dikurshëm, u patëm taku aty, edhe mas 9 vjetëve na po takohemi normal në kamp në pulla, në Kroaci, 89-ën, unë i kom pas flokët e gata, pak ma të gata se ti. Edhe mjekrën, po kur jemi taku do me thonë flokët kanë shku, edhe mjekër s'ka pas, po aja adin ashtu më këshyrë, edhe unë e këshyrë ata, se ish pas trash, normal, pak, se ka qenë ma i gjatë, 2-3, edhe po këshyrëm një tjetërën, krejt rasisht, sepse ekipi për cilin unë e lujta, edhe ekipi ti lujshim një ndeshje mitësore, adin është qërë, nalt universit i përputh rrugët edhe e ka e nalt atë mënyrën se si funksionan. Edhe u taku, edhe po më këshyrë, tha, turqisht, në fakt anglisht mas pari, po ma bëna din, se ka pyt kush është, i kanë kazu, kanë thonë, për pare kanë thonë prej Jugoslavis. Edhe po vjen adin, po ma afrohet, anglisht, adin, tha, më falë, tha, i ka i tje. Edhe unë po e këshyre, në moment mu kujtu do me thonë ftyra dhe kësi, edhe po ja këthej, thash unë e turqisht di shumë mirë, thash s'ki nevoj. Edhe unë alë u befasu jo, thash s'ko këti, thash se a i s'ka di turqisht. Thash ku pedin, thash që si amone. Thash bo ma ki, thash po mungojnë, thash flokët edhe mjekra. Tha agon, thash po, burqin e ka jemi. Edhe u përqafëm, qa po bon t'i këtu anek, ne po ja spjegoj që situata e tjere. Tha, hajde pëllujmë lojen, tha dhe mas ndeshjes, po takomi, thash gjithë qysh, u kry loja, anek, ne. Po një detaj unë nuk e kom ditë, që ai është djali i gazetarit më të mirë, gjitha konave të basketbolit, Rameti pa Shpirti, Ismet Bademit, se ai ka ndru jetë para 4 vjetëve, ka qenë rocker, ka qenë njeri i jashtëzakonshëm, njeri i cili e ka bo asistin në Turqi, njeri i cili ka bo revolucionin edhe basketbollit turk. Duhet mi u falenderu, mi bo mirë njohje edhe bust në se cilin qytet ku luhet basketbolli ati njeri jo.
Ai ka intervistu Michael Jordan, Scottie Pippen, etjere, ka pas gazetën e përjavshme vetëm në botë, ndonjëherë që ka ekzistuar. Do të thonë çdo javë, çdo të martë me çit gazetë. Vetëm për basketbol. Një emër që për vetin, emër ti që ke intervistu. Unë që intervistu shumë, po me një që je krenar. Po, jom krenar me shumë Ermal Kuqën definitivisht, se është miki imi edhe është basketbolisti maj mirë i gjitha kohënave shqiptar, është ikon, edhe është edhe sot e kësaj dite është brand i Euroligës, brand emën, për ndryshe momentalisht është drejtor i departamentit për scout të lojtarëve ndërkombëtar në Los Angeles Clippers. Së shpejti do të shkoj dhe do të takohna me to në New York, mezi po pres me pa Ermalin, ato e kom mikë mirë. Po edhe është pikrisht ai viti, kur David Blatt, është një trener amerikano-izraelit, e fiton titullin e kampionit Evropës, Eurobasketin, me Rusin, midis Spanjës, e mu në poshtë Spanjën, edhe pikt vendimtare jep J.R. Holden për Rusin, një Amerikan, Izi, Afro-Amerikan, edhe David Blatt ka qenë trener, do me thonë, Izraeleto-Amerikani, ja bin në Rusis, titullin e kampionit, atë vit a i buhët treneri Efes Pilsenit, në atë kohë, Efes Pilsenit, sot Anadolu Efesi, edhe Ermal Kuqë ka qenë lojtari kësi, edhe shkoj me interesu Ermalin, po edhe me te. Thonë, ka qenë intervista e parë, për ndonjë medium ndërkombëtar të cilin David Blatt e padon pas përfundimit të Eurobasketit. Ka qenë NBA Europe Live. Vitin 1900? Jo, kjo është në vitin 2007. A, vitin 2007, okej. Me njëherë, mas përfundimit të Eurobasketit. Do me thonë, për asnjë medium nuk ka dhënë deklarata, edhe ishte ajo faza përgatitore e Efesit. Ekipi Minnesota Timberwolves vjen pre Amerikës me lujt me Efesin, unë pa ta shfrytzu, do më thonë 3-1, si këto kafe tona, 3-1, me Ermalin, po nuk është fatë, se unë e pa ta planifikuat. Na falni, s'ka qenë fatë, pa planifikuat, pëse, s'ka të bëj me universin kjo? Jo, ka të bëj pak me universin, me agore. Okej. Edhe modest. Edhe, po? Edhe, ajo intervist me David Blattin është një prej intervistave të cilat me të vërtet kanë pas peshtë madhe dhe kanë qenë. E tash po kthena te... Ka shumë pyetje, ku po dhe musi? Po kthena gjytopin. Hafta gjytopin, po do shta me ta boni pyetje, po hajde, ku po kthesh? Po kthena te, se është e rëndësishme, do me thonë për basketbolin dhe për agonin, se 4 pyetje në një pyetje që i boni. Po, hajde. Edhe aty vendosim me hap shkollën e basketbolit në Stamboll me Burqinin, i cili ishte i biri i Ismet Bademit, njeriu i cili edhe është ma meritori, është mentori imi, është mësuesi imi dhe ato do të mbajnë men derisa ato është gjallë, se unë e gazetarin e kom fillu në Kanal D. Jap ma ja? Japtëm, që këtan japtëm. Asonra. Do me thonë se Ismet Bademi e ka pas asistin në Turqin, në Kanal D, edhe unë e kom pas qatë fatë që me mësu prej ti, me shku me marrë pjesë në emisionet e ti, me pas se si përgatitët, plus me shkrujt për fanatik basketin në Turqi, ndaras për asaj punës që e kemi bo në gjatë vikendeve me Burqinin, në shkollimin e lojtarëve, kemi shkollu shumë lojtarë. Po të gjelëzoj dash? Pse? Kanal D, televizioni mi preferuar turk është? Ka qenë. Nuk është. Kush është tash? Ja, për mu vazhdo. Apo? Që sa s'ke lujt basket? Që sa s'kom lujt basket, po ka në 70 vjetë. A je mëre normal? Jo. Që topin ma ki pru s'ka lujt basket që kus? 70 vjetë. Po me ta pru topin edhe me lujt basket, jënë 2 senet kundër. Po mirë dhe? E kom rujt për generata të reja. Wow. A s'ka marrë mëllë ja? A din qysh, bën qka thot hoxha, mos bën qka bën hoxha. Ane. Për ndryshe, nip i të madhet, aktori të madh, që aja më zot vdes kur, Bekim Femiut, që një Jugoslavi ka qenë ikone madhe, Berin Khan me rolet e filmat e ti. Po mu po më interesan. 2 pytje në një pytje. Relacioni yt me Axhen,
Dhe çka ke mësu prej ti? Relacioni jam me Axhën ka qenë i veçantë për mua dhe për te. Se ai ka ditë me secilin, ai ka pas një aftësi që me ju përshtatë edhe fëmijët 3 vjeçar edhe plakut 103 vjeçar dhe ka ditë me gjithë me u sjellë. Kështu që edhe brenda familjes ai ka pas relacione të ndame. Ne kemi qenë shumë të drejtë për drejtë, shumë të hapun, dhe unë ka njëherë i kom bo pyetje që tjertë nuk kanë guxu me i bo, nuk kanë guxu. Po kanë hezitu, kanë... Qashtu? Do të thotë nuk ka pas pretending shtirje në bisedat tona, atë që kemi dash me diskutu, e kemi diskutu haptas, pa marre, ka njëherë edhe pyetje të cilat kanë qenë atë kohë tema tabu për shoqërinë tonë, edhe të cilat ai pa kurfar hezitimi mi ka shpjegu, është përgjigj, mi ka shpjegu dhe më ka udhëzu, më këshillu edhe... Çka e ke diçka që na e thu publikisht? Jo, publikisht ato jo, ato publikisht nuk e them, kash mjafton. Dhe e dyta kush don me kuptu, e kupton? E dyta çka ke pyetja? S'ko ka ti më dëgju me vëmendje, shikus. Jo, se kështu hina bëgi fillë dhe ktheva filmin se janë senet të cilat do më thonë ka ndodhë kur unë e kom qenë fëmijë dhe i ri. Dy relacioni, thash, Axh, Nip? Po, ato tu përgjigja. Dhe çka të ka thonë diçka, ndonjë këshill diçka që të ka ngel? Jo, ma ndryshe kjo pyetje. Qysh ke? Ma ndryshe kjo pyetje. Qysh të ke? Apo? Ja. Këshillat të cilën ma ka dhonë, ajo që e ku marrë une prej ti, ajo që e ku marrë prej ti njetë, është gjithmonë me pas guxim me thonë ato që e mendon, me qeni sakt edhe në kohë, me çmu kohën, edhe me dasht familjen. Familjen me vendosë në rend të parë, se edhe për te familja ka qenë e shajtë. Ti e donë familjen shumë, ti ke një vajzë që e donë shumë atë vajzë. Na krejt kemi babalar, po si dashnin që e shpreti për vajzën edhe në rrjete sociale, me fotografi, me muzika, qoftë storje, qoftë fit. Nga një herët e pranë shikus nga 4 foto në fit, por unë nuk e di çka është dashnia e prinit për ato. Kush do mi këshyrën e ti këshyrë dhe ka çka me pa. E ka një vajzë edhe shumë të suksesshme, e shkollume, të ka bë krenar, babi Agon. Andra, atë e thëmë shpesh haptas publikisht, kudo që shkoj Andra i ka plëcu Andrët e mija. Se e bukur. Po, Andra ka hecë njët, më ka përparu, është bo mas pari ajo që unë e shmoj është shëndru në një gru të fort, të pavarën, gjatë të cilin çdo babë në këtë botë ja kësha sugjeru që vajzat edhe qikat me i forcu me qenë të pavarëna, se një gru e fort edhe e pavarën në çdo aspekt është shtyllë shoqërisë. Edhe këto hapta se kom thonë. Fatkeqësisht mas luftës, Kosova nuk e kanë udhëheq gratë. Se punët i këshim pas shumë ma mirë. Ca ke bra? Qe? Se të nana shumë feministe. Po mirë, drejtë të ty në me thonë. është realitet që është. Knaci që t'intervistova. Knacia ke jemja. Ne kemi pi kafe, kemi nejt, knasemi të vonë ma vetë kur takome, motis kemi pi kafe me Agonin, se kjo i në zonën e emision, do t'a pim. Edhe unë në zonën me sezonin e shijes, por me të vërtet ishte knaci për mu që t'gatova edhe që realizu. Pa, ka shumë për me folë për ty edhe me eksperiencat, por ka që ishin minutat, Agon femiu. T'lumë shindurt. Faleminderit. Risotto ke fenomenale, kafja ke mirë. Edhe qokolada të Al-Nasi. Të lutma. Ke speciale, topin për fund. Çfarë adhurate, topin për fund, por prit. Do ta mbyllim emisionin bashkë? E mbyllim. Do ta mbyllim, a? Do të bëjmë mbyllje sportive? Qysh dush. Okej.
Por para se me e krye misionin, më kanë ardhur disa pyetje për mu, me t'i thonë ty ti me mi bo, nuk t'i kom dhonë, po ka ardhur edhe një pyetje për ty. Do të thonë, unë me ta bo, cila është receta e mos plakjes së anës? Se tregoj. Pse? Gore. Po, tregoj jo. Po pra, është genetika, është lifestyle, unë është çdo ditë fitness, ushqehem që është ma download çka e zemrës. Qoj me buzëqeshje shikues, mendoj që një prej ilaçeve të mos plakjes është me dashur jetën edhe me uçu me energji pozitive, sepse që që mune në emision këtu të shi, a jam edhe jetën e përditshme, a jam qështu e gojnë? Po ma merë menja që po. Kemi pi kafe disa edhe, prava kamera, a kam qenë? Jo vetëm... Ani, po ma merë menja. A gojnë? Jo vetëm që kemi pi kafe, po edhe kemi punu bashkë. Pa tjetër. A shkoj me marketing? Po, hajde si në asist. Me asist që lyp marketingun, ama të shia hala ma pozitiv dush me qenë edhe thuju që këthejmi shumë shpejt me së ndroni kanalin. Adhurus basketbolit jo, po adhurus të shijes e anës, shkoj me pak marketing edhe kthehemi përsëri me kon tjetër veç se me. A gojnë femion? Edhe anën. Okej. Kjo ke e tëra për sot, me shijen e anës, jemi kraq, kemi bu muhabet, kemi hongër, kemi pi kafe edhe çokoladën s'po e haraj. T'ju falenderu këtu me sponsorave që Alberto, Franke, Scotti edhe Garofalo, dhe tjerat pjallo edhe anës. Në thotë edhe një 2-3 fjallë, a Ana? Po bre, faleminderit. Thonë tha u shop që jep jetë emisionit tonë, s'ka me lullet, janë jetë, nuk e di agun të e pëlqejnë lullet? Shumë. Edhe më pëlqejnë edhe kom qef mi dhuru. Pëse s'na punë lullet për sot? Po, diçka ma speciale se sa lullet. Po, ma lullet. Jo, lullet nuk o lullet, topi o ma i marë se lullet. Mire kinde. Prince Cafe, e preferuara ime, por edhe agonit shikues. Agon? Unë edhe në fillim thash, s'ka me Prince Cafe. S'ka me Prince Cafe dhe Prince Cafe duron filgjona dhe kafe, ke instant klasik dhe të vanilës, ke mu knaqës. Vanilës. Shto që e pive. Shumë e mirë. Eja pak ma përpara. Një lifinesa dhe alkaline, po. Qëto alkaline water mos e haro asesi. E preferuara ime. Hidratu, hidratu. Po pra, do ikim. Pse kush puna njek? Jo, askush, po shikus kanë me këqyre emisionet tjera. Kanë shka me këqyre. Kanë qa me këqyre, vërtet.